Traditë dhe kostume nga kultura ilire. Para të pranishmëve, parakaluan me dhjetra banor të Malsis me maska dhe veshje karakteristike. Pjese e performancës ishin edhe vajzat e veshura sinuse. Këto janë pjese manifestimit, karnevalet ilire, organizuar tashmë për herë të 13 në fshatin Bozovs të komunës të Tetovës. Organizatori, mësuesi Neshat Mehmeti, tha se kësaj radhe nuk ishte misafir përveç medjave, nga që Ministri e Kulturës nuk e kishte financuar projektin. Lirisht do të themi se është aq i lashtë sa është i lashtë populli shqiptar. Sot organizohet edicioni 13 i karnevaleve ilire, vetëm e vetëm për t'i dhënë në gjallëri katundit me zhurmën e këmbanave dhe të tupanave të ushtojnë kodrat për rreth në njërën anë, ndërsa në anën tjetër të mos ketë shkëputje manifestimi. Duke pasur parasysh pandeminë COVID-19, për këtë arsye jemi vonuar shumë, sepse ki manifestim tradicionalisht ka periudhën kohore që duhet të mbahet nga 25 dhjetori deri më 14 mars, apo mos voni deri më 21 mars. Sot organizohet edicioni i 13 i karnevaleve ilire pa praninë e misafirëve. Për këtë ju kërkojmë ndjes. Këtë vit s'kemi të ftuar misafirë si vitet e më përparshme, nga Republika e Shqipërisë, Republika e Kosovës, as nga Kosova Lindore, as nga Republika e Malit të Zi. Pashtu s'kemi të ftuar as misafir nga katundet fqinje, Veshalla, Brodeci, Vica, Shqipkovica, Liseci, Gajria e Mëgjër. E as bashkatundarët e Bozovsës që jetojnë në Tetovë e Rrethin. S'kemi ftuar as institucionet e ndryshme, jo se nuk kemi dashur, ne. Por nga pamundësia dhe mungesa e mjeteve financiare, sepse këtë vit projekti nuk në kaloi në Ministrinë e Kulturës me arsjetimin se nuk i kemi plotësuar pikët e nevojshme. Profesori Universitar Ali Aliu, njëherit edhe pjesëmarrës i rregullt në këtë manifestim, shpjegoi përmbajtjen e ngjarjes dhe domethënien e maskave që mbanin karnevalistët. Aliu tha se Ministria e Kulturës dhe Komuna duhet t'i japin një mbështetje më të madhe ngjarjes. Këto karnevale në traditën pagane ilire zhvilloheshin në shenjë të përfundimit të stinës së dimrit dhe fillimit të verës. Në kuadër të manifestimit u shfaq edhe një program i begatshëm kulturor. Ky manifestim kultivon vlerat e historisë së lashtë ilire, u shpreh organizatori Neshat Mehmeti. Finalizimi karnevaleve u mbulua me një drek tradicionale të përgatitur nga gratë e fshatit Bozovc.